Ruth. Pa mol, može i direktno šut, sudija. Meriton, ti, Emir. Već preke pago, taj. Grci, Meriton. Ajde, ec. Čašt. Čašt. Dik, Emir, ajde. Ajde, Emir. Emir! Çatı Emir, çatı Miram, çele çat. Nuri! Amir, çele hacı Amir! Çele, çele, çele! Emir! Kapat hacı, kapat! Dayo kapı çıkıdığı için. Şkoy, şkoy, dayo, şkoy, şkoy! Şkoy! Çaş, tu ey ona! Bu sele ve sapre git ama. Yusuf! Hey! Kadal Meriton, Valoni Meriton. Başko Kadale, prav Meritoni. Çağış Loçko. Et Meriton, et ve et. Et, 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 my 40, et. Yasinin. Meriton, çulon, direkt gol. Yasin, yo, yo. Hey, Emir, te gol Emir. Te gol moni, te gol moni, hadi. Gittin, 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 gittin. Gittin stativ. Haydi C Emir'in. Haydi Emir. Prite. Amir yok ya Amir. Amir Amir Amir. Daha da hale Sami. Et Sami et. Et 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 et. Ah yo yo yo. Sami çulo. Et ze tak tak. Afrot et Nuriye gel ya şut yat. Ay. Çaştan Meriton. Amir çatay. Şkoy ya şkoy. Şkoy. Şkoy dayo, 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 şkoy, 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 kuduyu. Genci vet. Mşele genci, mşele genci mas. Bu löy denyonu genci. Vet, vet. Bilek, şkoy. Vet, cek ya. Ayo. Mira, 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 Amir. Ya şkoy, löy genci. Dayo, yok ya, dayo. Emir, ad Emir. Met paran, met paran. Go, go, Felix, go, Felix, go! Bravo! Meton, hoot! Oh, hoot! Yasin, yo, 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 yo! Dili, Dili, Dili! Zin Amir! Hey, Meton, kapatıyor, hey! Ha, Yusuf, gel seninle oyun, gel seninle oyun! Emir, Emir! Ya da biz atalım mı? Hayır, hayır, hayır. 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 Hadi şu! Dayo! Na treti je. Esar, prite. Koş, koş, koj, Amir! Uzil me shpiloje! Ja, bata, be! Hej! Hej, Emir! Emir, dhe të heta ku mizatu, dush me bot ti sëlmuati, ti dush me sëlmuati, jo me flejtën. Luj Genci. Dhe Genci. Meriton, Genci, Meriton. Ajde, Lot, ka ajde. Lene Meritoni, lene Meriton. I ka mirë për vije. Qashtu, shkele. Prap, Genci. Shka sëlmaj, ej. Baloni. Çaştu, kadale, musun tut. Çıkan yani. Çaştu, bik Nuri, Nuri'ye. Yusuf, musun bir yoya, musun şlo. Musun cid atın, musun cid. Musun şlo. Yusuf, be. Et, et, çeya sini, haydi. Et, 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 et. Et ve kagoli be, hut be. Kutya. Haydi, es, lüy, lüy. Haydi, felik, felik.
Zašto? Zašto? Vatko! Stay up with legal knowledge, stay! Ajde mir, Jasin, čelje pak, Jasin! Ajde ti, kreator nesje! Dve topi ljuti, dve ljuti! Ljučaš to, veća! Ajde, ajde! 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 Gel Emir, Emir! Aferin Sion! Aferin Sion! Aferin Yotis, Aferin Yotis! Aferin Yotis, Aferin Yotis! O Nuri! Nuri! Yo Adem! Te goli Nuri, te goli! Pik tu smut kurcu! Hadi Zemir, hadi! Mira! Hadi Fisi, per favore! Yasin, top yot! Benzema yot! Gel Nuri! Hadi Emir, in! Çağırsın, bravo! Müşel et tuştay, hadi! Gençin, gençin. Kovet ve Zeymar mu sef amini pas. Parmleve ben şut, gençin. Samir katırveta ve vuyite. Gel at! Mira, mira, mira. Ama kira mi? Hani, mira, super, aku, level, bravo. Amir, hadi, amir, çağırsın. Nuri, hadi, bravo Yasin. Emir, çay getti, çay Emir. Çay Cemi! Bizim ayol! Haydi Lü! Lü Lü Lü! Haydi Mir! Prdije njavni! Haydi! Bani blok! Skaj! Čašto, bani blok! Ej, stun dalje! Ej, mu skama, stun dalje! Stun dalje! Ti njavni, njavni, ja tu ti, ja se suh, jesi ja ti! Ja ti! Ja, ja! Ja ću tu, stun dalje! Pa će me ljoj! Mir, pa će me ljoj! Pa sad mir për vije, hej i suh, suh! Hat mir me! Shkoj një osash! Ja Felek, ja Felek, ja Felek, ja Felek, ja se tole këtë viloje! Amir, Amir! Hajde, bani blok, Amir! Emir! Ban levizje pak, hajde Zemr, hajde Sulmo, ti tush milion rat mbrojtje. Hajde Fisi, nësar. Shtuti, shkalli ban e gje. Qe, qe, mire. Qa ashtu, e, shkoj, të tjerë. Shkoj maj madhije. Hajt, a bini për dhije. Qa! E të pro! Shuf! Tet. Admir, dhe! A, për një shumë kësë ishtë si nga qërë! Jepe të ufin me njerë! Shë shloj, shumë! Shë shloj! Stopa! A, jepe të ufin, bol! Ej, jepe të ufin, jepe të ufin, hajde, duj! He, që shumë, pas pas, pas pas! E, që e për të përfara? Aj! Admir, dhe! Lepa gjoka, te për me njerë të ufin! Që gënë që? Hecme, hecme, shumë, të ufin, benzema për vijet! Ja, ju shumë përfara, ja! Që benzema, ik! Që benzema, e, që e gënë! Shtine komën! Shtine komën! O, Bilbik! A, gjitha i buri i e për kur gjonë si i, ha? Hut e hut! Hët! A, dhe be mirëve! Lufto pan për zemra e me! A, dhe gënë që futja shumë gënë si! A, dhe li fa u! Merdian, e shumë, merdian! Gënë, Emir! Emir! Ajde, për para se beshin të shkulli. Ajde, Emir. Dhe tërbet kalzovëm. A di që ka të shpërbërni? Ajde, para, dhe mas. Ajde, qitë dhe ti, Fede. Qitë dhe ti, ta mërkovi në fije. Ajde, zemë. Bravo, man. Hake dhe një. Puta, nëri,
futja se ta e topin ti, vezem a jo tja ki. Për gjo e lësko. Shkoj Amir, shkoj Amir, shkoj! Bravo Amir! Ruje topin! Amir! Shkoj njëri, shkoj, shkoj se upi, shkoj! Shkoj dajo se ta da! Ajde! Shkoj, shkoj, shkoj njëri, shkoj mërdjan! Dhe me mërdjani! Amira, mira, njëri! Ajde, luj! Luj! Mërdjan! A ti ve blok be zemra, te ve si tup tuni ve. Pa shpirti si tonë ve. Pa i not. A bre, jo tu tre ve. Jemi zubit, jetë ma se. Shkoj, shkoj, shkoj se talan ata. Mas, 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 mas. Verdian, qati, verdian, qati. Daj o tiki. Jasko jotja, jasko! Ajde, Merdian, Merdian! Da, qajo, ajde! Po njerë me shkenjive për top, ej! Qe, luftob, e luftob, ku ta gje? Ajde! Ika mi, shkoja mi! Qe, le ataj meriton! Ajde, qelj u gen, qelj u gen. Jasko. Ajde, nëri, mrena, nëri, prena tok që ati. Lip një top, ajde, Amir. Samir, i otja, Samir. Piki që ki, Samir. O, dajo, nuk shkon me uta qifësha, po biri ataj topit, biri! Nuk shkon me qame, po me trame shkon. Ajde, në rikon, qa shto? Jasin, jasin! Da, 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 Ajde, daj, ajde, veta, veta, kashtu, i kam in, bravo, dajo! Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, ik, ik, Merdian, ik, që genci, duj me genci. Merdian, ka dal e balonit në musutut. Ajde, me hëllisupe. Ah, mira, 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 lene, lene, lene. Juj! Hajde, mami! Shkoj, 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 se upi, shkoj, bre! Dajo, hajde, dajo! Plasirate, dajo! O, nuri, gjibon, bre, hej! Po plasirate, moj zemër, as pasë, as qutësa kja! Po, kur... Një që i ki të kërë që i tim kja, kur kundi sa? Unë e thamë plasirate. Qa hëmer? A do marë që më shmejt? Ja si një oti. Shkoj, shkoj Merdian, shkoj! Shkoj bre! Sa mi shkele. Mi ti si në për tukë! Ajde, ajde, luj! Më shpoj! Shkele, shkele, më se le që të se. Dajo! O, Merdian! Sa së më tukë! Veqi, të më që ti të në për tere, Merdian! Ajde, që sa mija? Kadale sa, kadale sa. Gjegja. Prav Merdiani. Qe, qe kja be Merdian. Ni blok e bone, ani, mirë, keshe, upe mira. Jep, vet! Vet, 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 bre! Sami, vet be kur tambe, Sami, be gjegjan shumë batajve. Qe du gjas njoni, qe du gjas njoni. Qe du gjas njoni. Amir! Shkoj, Amir! Shkoj! Luje jonë, Amir! Ajde, meriton! Samir, Samir! Vet, vet, vet! Për mlejnë e shutë, Samir!
Ko ti pasa, që saj se në zë ato? Ajde meriton, nësë për vije, që që ashto? Fort një meriton! Ja s'ko, e qatë, tere feri, qatë i miri. Adam misa mien! Luribre, luribre, tili për parave. Nuri, nuri, dili për para, joj pi ma spine për të amër tuk, maraja. Musim qëtë cidë për mërdi ambe. Halik, nësa të një. Halë, Felix. Pa faul, pa faul. E qëtë të një, mërdi ambe. Mërdi ambe. Qënë, qënë, sorry, qënë, sorry. Shkoj! E sa ori një gjallë? Shkoj nëri, shkoj! Shkoj nëri! Shkoj nëri! Shkoj bre! Hajt! Hesat me! Hajt me shkoj me një bek! Vesh! Hajt, lëj dukti! Hajt, me mërdjan! Kuku budala i këtë ka mërdjan! Dini një! Hajt, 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 se së mdut nuse me i të atin! Hajt! Hajt, e zilë ma shvet! Ajde, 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 farë nërija, ajde, lujtë! Nërija! Bravo, shkoj! Shkoj, Vasko, shkoj! Shkoj, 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 qim! Jasin, shkoj! Hes, hesa, hesa! Shkoj, Jasin! Meriton, din! Felek, Felek, shoka topi, Felek! Kada, shkoj, qim! Nusa mirë, nusa mirë! Mira, sa mirë! Felek, Felek, kusim qema së tarë, ta afroj i merë topës njerë! Gatë të rrisa qim! Kërqim, hajde, iki! Ka dalë nëri? Aloqete! Ka e shka, Robin! Arë, hajde! Aloqete! Qe sa mija? Ndallë në pësikë, qëtë, ka dalë? Adamir! Hajde, Felekes! Dilni qëtash, dilni, dilni qëtash! Jasin! Hec, hec! Jasin! Meriton! Amir be! Esar, himbe! Nuri, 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 nuri! Hala di! Tariota, nuri! Shurde da! Pesi kadale, kadale, kocele, esar, çelinca! Shkoj, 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 nuri! Ja, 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 vet! Abe, shkoj, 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 shkoj! Shkoj, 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 O nuri be, nuri be, nuri më zuboja lejt, o nuri të tonëm, shele. Shele, adi, o nuri. Shele, kur tam, shele. Co këtini të lujtë qëtë, e? Qa, lezi, qa. Raka ima, raka ima. Lemë, së bjo. Qa, fele, kini, fele, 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 pëto. Vashpi. Fele, kona. Hajde. Ka në sori njëllë, në sori njëllë, ma shpej! Shkoj nërë, shkoj, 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 Njani! Shkoj, Amir, shkoj se të daj! Shkoj, shkoj, qim! Qaj, hec! Hajde! Hajde! Hajde, Ibrahim, Ibrahim! Shkoj, shkoj, shkoj! Hec, shkoj, qim, hec! Hajde, genci, hajde! Hajde! Qaj, Ibrahim, mamba, mamba! Hajde, qati luj! Qati, mira! Shkoj, qim, te gulmoni, shkoj, te gulmoni, hajde! Amir, prite ma jashti! Jasin, Jasin! Ushele ma mrejna, esko! Kuqa drejtë nga, kuqa drejtë nga! Sami, jetë për vje, Sami, Sami, Jezhe. Sami, jetë për vje. Hajde, futë. Gol, gol. Jo, jo, mira, mira, gëmësi, mira, po. Ski, ti ski së në musë, këtë pja visa i kje. Këtë pja këtë janë ato, këtë treni. Ka dalë e s'ko vetë. Bravo!
super! Druga! Pet! Szafele! Ej, zimni sam, zimni sam! Posudija, kol beše vola! Borus, ja uriš! Borus, ja nuk ja gol! Ljuj, ljuj! Dili! Šut! Skelja top! Ljuj, da! Ljuj, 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 čati, ljuj! Kaži mu na trener, kako se punim nogi, kaži mu. Dik! Kolega? Ljuj, daj, daj! Daj, daj, bravo, šer! Keći kjo! Skoj! Skoj, bravo, Mirte! Kaži! Još su, baby, vato, to, pa si do od be! Ajde, Mirin! Genci, ajde, genci, ajde! Let's move for Gentia, tete. Charge to Gentia. Ajde njo fort, ajde njo fort. Gdje Benzema, ajde njo fort. Gdje Benzema ne fort, njo ajde. Benzema ne ta puta, ajde. Ajde, futjamo, vaj. Filo mi. Gdje je Benzema, Benzema ja gdje? Dej, što po tom njen, gdje imam mi dis, dej. Mer top, pa se desku po. Amir, za ovo pak, Amir. Ej, ibe, desku po, desku po, desku po. Tudi ti niti li dop. Skoj, Amir, skoj, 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 Nuri, ja sin, mi disin. Skoj, skoj, Amir, skoj, skoj, skoj. Skoj, čim, bre. Ja, pevo se! Cet, ja skojet! Es Nurija! Se šta? Divni! Ibrahim, jo, ča hes! Ibrahim, ve, vaš pej! Ljub to pro to! Hes, Ibrahim! Mšele, Jasin, mšele! Hes vet! Zine! Ljume, škrčimi, ljubčami! Oj, Jezu! Amir! Ej, manik me! Amir! Mra shikti kamo me! Mas nime për men, qej, mas nime për men! Amir i Benuribe, Amir i Benuribe! A, oli baš sudija! Luj! Ama, tek gubi ravnoteža, gledaš? Luj! E, skrči me! Qej, Jasin! Onuri, pa Amir i na djebe daj, be, Amir! Ajde maš pet, ajde maš pet! Škrčim, Nuri, lip top, ljume me sa mijen, ajde! Ajde! Čaš, ljume sa mijen! Ajde vam mir! Moose! Omi! Osi tu bo, kurđo, Omi! Profisije, pa. Oškoj, čim? Hes, me to! Amir, be, o, Amir! Ajde, jep, ja! Pesa! O, Amir, minus trejini, be! Jasin! Po situm goć, pa lide! Jasin, čele šta mi dis! Čele! Raz, boj Ibrahim! Pojec mi! Boj Ibrahim! Po pse me kësir të upin! Ajde, valjo një fort për para, ajde, shkëllqim! Shkëllqim, ajde be! Ej! Se shlaf! Po se shlaf, oh! Futja! O, ti bre, gjenë si e shko futja shut. O, shkërqim, po ngollë më refar nërije. Shko futja shut, et. Ku truni, cek trun, trupeshti kje. Sami, meriton, gjitu me Sami, gjitu. Sami. Ej, gjitu ti vejta, Felek, dile dhe Ibrahim. Pësa, shko mu leta. Cet, makte, Qatin, qatin, gjitu bash. Hey, shoot Topovski, ajde!
Po shoot that four, go again. Shoot that four, go plus. Shoot, mare, shoot, ai diçka shoot. Hajde fish ka para, gain deal, he, deal brain, deal ka para. Topiota ja si. Tomi. Has the brain. Zeni, bani blok, Tomi, bani blok. Dasha, sudija je pipna. Sudija. Hajde, hajde, ljuj, ej, ljuj, ljuj. Hajde, prano, čati. Hajde, preke. Preke, valjon. Preke, mene, valjon, preke, agenci. Već preke topim pak, valjon. Hajde. Če, Samija, Samija. Stoj, brej, dvipi sam se. Čatim dalje, mu zdipi ljuje. Pa zdipi ljuje mene. Hajde, čeči, galoja. Bravo, dajo! Beri to, neci! Krčim! Ljuj, tu i fundit! Kire pekijat, Amir! Jasko, dit për parat, jasko! Amir, qëllin ju me shkërqiminat! O, meriton! Të qënë radu shmaf të buzë, o, meriton! Sa e litopit! Hajde, hajde, hajde. Vet parën, vet parën. Hajde, ve Ibrahim, ve lufto për top, Ibrahim. Hajde, ve Jasko, ve një, hajde, ve Jasko. Qe, qashtu, bravo. Hajde, shkoj, shkoj, ami, shkoj. Misi, kur jetë vetë ma qitë, ma qitë, ha? Super, hajde, ljumë. Qëtë lunja sinit, lunja sinit! E, e, fraj një! Gjenë qin! E, si prej! E, të e, ajde! Sami, Sami, maski e! Ja, ola, da, si, dhe qëtë! Pisi, edhe pak ma për para, edhe pak ti. Nësar, nësar, ma këndej, ma këndej, ma këndej. Qesh, kalqim, kalqim. Hajde, centraje! Vet, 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 putja shut! Bravo, mira, ani, që genci prap. Luna miri, putja. Hajde, hajde, si si e ndashëm ka! Qele ati, qele ati! Pa, besa! Meriton! Opa! Luj! Pisi, që mërë ati, pisi! Po, meriton! Po, vitë përgjoje, o, shpajt, përgjoje! Palime, palje, pëshuntje, përgjoj! Hajde, gënci, gënci, hajde, hajde! Hajde, mas, hajde! Palik, që ti dalu, që ti dalu? Pisi! Gol, dojnë gol! E, gjenci, topiota, që ka në kri, dajnë! Tung, shivim! Bravo, bravo, hajde pusho, hajde, hajde! Hajde, hajde, ka e! Balla, dhe mu gjegin shpullua, balla po! Ja, luni, si duhet ja, kalzojnë! Si të zekë luni? Hajde, ej! Amir, ku gjoske bërgje? E pute ja finë! Hajde, një stop nale! Mua, skile ta! Hes, vajdi, hes me top! Mua, skile ta! Je për shëfi! Shkoj, shkoj! Mësarit! Shkoj! Frite ja sinë! Qashtë, ajde! Ja, ja, ben sarve! Hajde! Shkoj, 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 shkoj! Hima, hima, hima lik! Mas, e shë, mas! Halik! E jo, qa malik! Qa Jusufu, Jusufu, hajtë lukë ma shpejt! Qa Jusufit, Jusufit jashtë! Jepe be topin mo! Hau ti ma shkët jo! Rusta, jashtë ja! Jo, jo, valla! Hajtë, lukë!
Ligë me përvi e mua, qekin. Mos, lene. Ja sto. Hajde, gjenë, së kreo. Omo, sta e verine, hajde pake! Dili me riton, dili! Ma fart bëje pa to, pej! Po që e ve zemër 10 minuta si ki bo u lodhe! Aj, ti bisti këfabe! Luj, zel! Mare kor, najde! Malik, Malik, lejfi shtegi, dipe këtu dhe pasu dhe i qëto më... Ja shkoj, nuri këtë shpinën! Ajde, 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 qëtu ndalu, ej, qëtu ndalu, qëtu ndalu! Nale, edhe gjatë shmajt, ajde! Falko, ajde, qësë anija. Falik, lej atë, shkudu, shkudu. Ajde, dilë qëta, shkoj! Shkoj! E, të gjej gjej si. Ajde! Verja vetë! Efe, efe, efe! Ajde, mos! Ajde, mos! E, s'ka dalë, s'ka dalë, e! Bravo, mi! Genci! Atë mirë, mos mi përmenë, që atë mirë! He, që atë, anë veli, qëllu majtë, qëllu majtë, valik, qëllu majtë, valik! Hej, hej, në ka unë bëje pja topi, në ka unë bëje pja topi! Tu pasi, be, diri be zemër topi, që si dhe... Në të afrosh ty edhe në gojë shprinti, jo me i lefë ketë, ka në gjithë me po. Hajde genci mirë, hajde. Futa genci në gjenë, hajde qeki. Hajde genci ma shpejt. Hajde bro. Që tu ndalu, që tu, ba, që shumë, së vitë prajë prajë në to. Bra, bra. Shkoj nëri, shkoj. Shkoj da jo. Shkoj. Luj, luj. Genci. Hajde, pari ti, bëje! Heç! Fujta, vala! O, mas! Bravo, Malik! Se në mqenjë dhe pozitën tonë dhe mas, para genci dhe në kërë! Isu, kvalifikator, kvalifikator, kvalifikator! Mas, këtë shmenit! Mas, genë shumë për para, prit! Qa, qa, lui, lui, lui! Mas, e të kje, asta! Po prit me ta, vana! Hëmë, cu! Hëmë, mas, lua! Dilbe! Ej, dilbe shkon! Hajde gjerë! Hajde, fishi, fishi me kore, minjerë! Hajde, ma, zajtë! Hajde! Hajde! Dili njësar! Plasirat dhe ti, be! Bajt plav, bajt plav! Fal! Hajde gjenëti! Hajde gjenëti! Luj që në gjash meqa, luj! Ej, meriton, Sami, që ati miri e? Hapi, hapi, hejnë të nësori! Ej, ej, bas, Malik, Malik, ka rume, Malik! Kuj gjeni ka rume! Gol! Aaa, mira, mira, mira! Ajde mas, ajde mas, këllqim! O Felek, mos e kërë me basmetarit, o Felek! Në të parat! Jep, jep! Lej, doja, më më vim! Ali ma, se! Ali, gjenë, sluk! Për të funcir farit, për të vërta, për të vërata, hajtë! Ali ma, sluk, sluk!
Hajde Genci, kërko Genci. Kadale, kadale, hajde me nxallu ti, hej. Hajde gjë. E, shkëllqim. Joj, joj. Hajde. Sami. Sami, mira, mira. O fele. Hajde. Ale to jest to, co to do tamon. Osa! Hajde, Ben. Hajde, Ben. Sose. Futja veti. Ulën dhe lutori, ej. Hajde se s'ka kur gjo, hajde. Ma bur bo, hajde. Hajde uj! Hajde uj! Hajde gen! Hajde gen qi! Qu e osko! Qu nuri! O doj, qu me doj! Gen qi fort! Qe, qe! Pyte po në ujnë, qe! O shkëllqim! Krepe velojtari, shkëllqim, qe nja golli! Forza! Hajde, mira, mira! Refljoto, šut! Reflektorat kapi! Golina je šeftić, jo! Da, škoj! Hajde, mira, mira, škoj, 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 škoj! Čele Benzema! Škoj, Gens! Škoj, škočim, tu po! Škoj, škočim! Škoj, bre! Škoj, ja tje! Škoj se i on, ja! Hajde, Benzema! Če gol? Kill e bom kill. Duj, duj, duj. Hajde bashkë, hajde bashkë të fora, hajde. Hajde, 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 hajde. Ju nu e me. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde. Po hing me tash parës be. Çekin, çekin. Hajde. Hajde, bashkë. Toma li, toma li, gjuç. Po, po. Hajde, shpibe me dorë. Hajde, te gjeci, gjeci. Gjeci. Hajde, çe gjeci. Hajde, Majra, Majra çataj, Majra. Hajde, te e dyta. Hajde, be gen. Çe gjeci dyta. Po dyta në tre. Da salon çka. Shkoj, shkoj, çim, shkoj, shkoj. Meriton për gjoj. Çele Jasim, çele. Joj, joj. Joj. Hajde, be gjeci. Hajde, Felix, hing! Asfalt, asfalt! Hajde, hing nga goli! Shoot! Meriton, meriton! Hajde, vese, Marik! Ensar! Mos t'i filoje! Hajde, fishi, e pja sauri, katar! Ja, qa jo! Gjegenci, gjegenci! E, sarmë se upë të upë! Luj, nëri, luj e jonja, nëri! Këllqim, këllqim! Go, din ma shpe! E, shqipqim! Këtë vijem të shpe nga rinë të rejtë! Pa, ju su, ku su të pa? Reto, mi red! Ljuto ti me genci! Pasto! Goj, nëri, bravo, dajo! Goj, goj, goj! Se shta? Iki veta vet! Duj korna, hajde! Meriton, hin, hin, hin! Amir! Qati ve zemë! Hajde, gen! Gol! Hajde, hajde!
Çatı çatı mşele mşele. Çatı hiç mi söylemeyin. Hey. Yasko. Duri. Mşele. Şefki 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 ne için ne için. Neyse fela. Bet faran. Skoy şefki. Skoy. Skoy. Skoy mene topi. Skoy. Haç bile. Ami. Çoğu şefki. Top. Hadi. Yusuf şkali bir top. Afrali bir top. Çere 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 çere. Neyse Mustafa çere. Zor. Zor. Hadi hadi. Hadi. Bak bu şans bence. Hey. Samiye yoğuna aşağıya. Bravo Samiye. Bak beni be. Bak o iyi çıtlar. Balon adını por fora, hadi. Puçanya for, tam ne çatıyami, çatine. Dale tutun da. Hadi gel, sevka topi. Dili por fora gel. Ranoe. Vai, vai, patra, vai to be mot. Gol da, gol se moi birie. Gol. Alon. Yes, the pass. Yes, the. Sì. Jepe! Ej! Tu kontra dirve da qui. Pisi bom pis. Shka to, ti shka li për këtu. Una partiga me vertica. Ah, pis super, super. Hajde, hajde, shi. Çepki, çepki, veçi tu si si derbi shret. Topin. Hadi genç, go! Olmaz! Hadi star! Şut! Ne, Felix, ne iş o kadar?
du mu bo. Prano to papi, hajde, futja šut. Hajde veš kaj, gen si njod. Bane njo si duot. Ti ben njo, ben mene top. Opa, sudja. Hajde, luj, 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 luj. Hajde, luj, se, sot, kurkuni si, hajde. Ibrahim, Ibrahim, mi dizmo, su ti portala, mi dizmo ti mo. Hajde. Hajde, Filip. Hajde, gen. Skoj. Špej. Skoj. Čas. Skoj. Bom goj, be. Skadal, be, ti je. Čajo. Kas me to. Čaj, sar, be. Ne mora ki zmrava, sot. Go, hajde li sam ijen! Jasin! Dejl! Dejl, škoj, Ibrahim! Ljuj! Zet, futja ve njo për para, hajde! Hajde, Jasko! Raka! Dejlni, dejlni, nuji, nuji! Boja, raka veće te! Kaj, vide ve, raka tam u penalni gled, duke raka gled! Muta! Tam u penalni gled! Para gol, Felek, nisu! Skoj, nuji, musiš nao! Još, dajo! O, Felek! Te kurni! Čaj, Jusufi, čaj, Jusufi, ljubi Jusufi, ljubi Jusufi! Kada, kada, musiš čut, be! Nuji, nuji, tam bas, nuji, tam bas, nuji! Ensar! Hadi Genci! Yusuf, Yusuf, Yusuf stop! Satın gel, gel. Gol! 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 Bissi be Musi! Hey! Hadi, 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 hadi! Çıkan. Sen o halde, halde. O halde. Hadi be Prano Genci, hadi Lüç Ati! Ogenci, strvite je! Ljuj futbol, bre! Hezi, Brahim, hezi, Brahim, ajde! Omi! Omi! Don me ljucun! Don me ljucun! Sinus! Ibrahim, hajde pusha! Luj, obane, luj, ajde! Korusto, ne sakao, Rus? Korus? Rusto? Ne sakao? Se di, bala, pa. Sudija! Sudija! Se koliko ima? Dve. Luj, vele, 9 minuta, Ljojko, hajde, luj, ati, ej! Gjenci, avenđa, lučta, 9 minuta, de polit! U vejt me zfush, ja përpara! Hajde, iki, iki! Hajde, luj, pak, musu se bat! U vejt me zfush, ja përpara, me zfush, mas, mas! Ej! Ej, s'kete tori, qka ta ruq? Qka ta ruq? Ej, ma shpejt! Jo, ej, ej! Jo, ej, do! Dili, shtaj! Futja, Sami! Korna, luj, luj, korna, hajde! Hin, hin, po. Pece, pece. Hajde,
që qo me rritom, me kraje, djerë me kraje, dhe me kom. Pece, top kata, pece. Pece, da... Aje me loj, ti pake, sa edhe ngoj, pak, ngoj! Më su kap me dorë, op! Hajde, shëfejti për para, hejtë për dhe!
Vale, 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 posso giungere! Vale, te! Vai, dai! Pass, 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 Krapa! Robert, dale tu! Come già!